Pos. Qështu i bëj edhe tash, kështë në vëqejtë të. Shumë. Në fillim e ke pos shumë, që tash që shtë në Së ke qenë fillim s'ke pas. Si mbetlat një, po haj. Unë një si blecë më ke po. Unë s'kam Rëndë do qenë. keq. Ti. Nga bëjmë. Labi. Ti u tute për vetë Islamin në fillim diçka. Se lësheshe fillove pa lidhje. Qysh? Ti je tut për vetës për të shkyrë, të së jemi. Qa jëm tutën për vetës? Se di, ti e din. Qysh po menan, s'u të kuptaj. Sheshe love dhe... Sheshe do love më të Ku në fillim, a? Hej, zot, akoma. S'po më kujtohet çfarë llafe kom shumë fillim. More po më dhem kryt, ki kapuqi. A se të që më këtë në fillim, a? Ja. Bo keq. Që unë i moj men krejt. Po edhe unë e mojnë men shumë, amo tash s'pe di Ja, ti shko labinot. për çka e ki fjalën. Pse a e pas ka dita? Po. She. Aj me ma moj ke krahun gjithë. Pse atë pas na thonë diçka që u dosh dikush me ta mojt krahun, a? Jo, s'kam lëvi ma moj krahun. po se Aj, jam de, de, po ani, pe den qysh pe thënë. Po, O zoti madh që shko marak mu ka për fjale, ku ku. o, kush mu ti mërë jetu mu ka për fjallë mu që një javë dit. E po mu gjuhë shumë që po të kapra për fjallëve. Çfarë? Sa fjallë të tua ti kom përbi këtë dy ditë. Që tromër me përbipi me, po mos Po, rraj. vallajt. Boll qaja që të njeh kisha mikshe. A pak Ani, po ajo duket, s'ku ka konë fjallë, Po pra. la fjallë, se mi sheshe dëm fjallë. Para me ndu edhe mi sheshe që të fjallë edhe mu dashke me... Prap me të folë. A dim pse? Yes. Se unë jam... Tash më kanë bo... O kështre më kanë thonë tash krejt këta... Tash qa më kanë gjumë në këta banur krejt? Nëse dojnë, ju më nësh me bo punën për mos më të gjua, se që shumë the. O Allah i madh. Tash një që i për ose. A ty tu pas kanë gjujt banor në fillim, a? Ju bre, se kam moj për ty që thash. E ti doshte me më thonë mu me demek, mu nësh mos me nejt me mu, për mos me të thonë këta kur gjo. Aha. Jo, s'më ka gju kur kush fillim, kështu. As tash, as në fillim. Pa në dema se kem të bolla për senet e fillimit që ata thash kishe. Se diçka ku vetë fundit as nuk jena të kuptu. As, Jo, se ti s'po do me kuptu. Ti veç e ke vendos. Më duk shumë interesant. Si djalë. Që të nuk e kallzu, ja ke nisë me kallzu me mu. Pak ma ndryshe i të u bë. Edhe pse për këta banur tjerë s'po dukesh ma interesant, njëjtë prap ju dukesh. Aha. E te te? Këta është dhe ja ke nisë më vonë. Interesantin s'ta kum pa më herët. A, okej. Ma po du me ditë arsyen, pse? Qa të boni me ndryshu? E?